Dhe kush është kafsha këtu, njëherë? Kryetar, Të nderuar kolegë, Ministër, dua ta them që në krye të herës: e para, që jam kundër këtij projektligji dhe, e dyta, jam shumë i zhgënjyer, realisht, veçanërisht kur hytë edhe në argument ekonomik. Imagjinoni një zonë si puna e Divjakës, të themi, edhe balancës midis të ardhurave nga turizmi dhe të ardhurave nga gjuetia. Të lutem, ta them unë deri në fund dhe pastaj ju keni argumentet tuaja. Po them balancës midis të ardhurave nga turizmi dhe të ardhurave nga gjuetia. Janë shumë më të mëdha ato nga turizmi. E përmenda Divjakën, sepse ju keni vënë një kusht, që zonat e gjuetisë duhet të jenë 200 metra larg nga zonat e mbrojtura. E dini sa janë 200 metra apo jo? Dhe si do të mbrohen këto, me tela me gjemba? Kjo është e para. Pra, argumenti ekonomik nuk qëndron, bie kollaj dhe, po të largohemi nga Divjaka, një zonë me një potencial të lartë mjedisor, faune të egër e të tjera me radhë, unë besoj se thërret më shumë turistë sesa gjuetia, krijon më shumë të ardhura sesa gjuetia. Tani, dëgjova këtu me shumë vëmendje zotin Sinaj, ashtu siç dëgjova edhe kolegë të tjerë. Dy gjëra kam unë: unë e di që gjatë kohës së diktaturës gjithë populli ishte ushtar, por unë mendoj që nuk duhet ta ushqejmë kaq vite pas, 35 vite pas, që të gjithë bëhemi gjahtarë nga ushtarë. Dhe në krahun tjetër, e vërtetë është, gjuetia ka qenë traditë e lashtë, por ka ndryshuar shumë në kohë. Në qoftë se në lashtësi gjuhej për ushqim, tani ushqimi blihet në dyqan, nuk shkon të vritet me pushkë për të ngrënë. Natyra e projektligjit, më lejoni ta them, që është makabër dhe do të doja të lexoja ca definicione që të lënë pa mend, realisht, dhe të vënë në dyshim: ore, kush është kafsha këtu? Realisht, kush është kafsha këtu? Dhe po bëj lexim, nuk po bëj asgjë më shumë sesa lexim. Dhe fillojmë, përkufizime. Gjueti, veprimtaria e specializuar e shfrytëzimit të faunës së egër, që ka të bëjë me ndjekjen, me kapjen, me vrasjen e kafshëve e të shpendëve objekt gjuetie me metodat e përcaktuara në këtë ligj. Vazhdojmë. Gjueti e qëndrueshme, se kemi dhe gjueti që duhet të shtrihet e të jetë e qëndrueshme në kohë. Përdorimi i llojeve të kafshëve objekt gjuetie dhe i habitateve të tyre në një mënyrë dhe sasi të tillë, që të mos shkaktojë pasoja të dëmshme afatgjata ndaj biodiversitetit dhe të mos pengojë ripërtëritjen e tij. Si? Qysh? Kështu, me pushkë? Si bëhen këto? Vazhdojmë. Kurth, se ky është termi më i ëmbël. Dëgjoni pak, dëgjoni! Kurth nënkupton një mjet me qëllim mbajtjen ose kapjen e kafshëve përmes kapëseve, të cilat mbyllen fort mbi një ose disa gjymtyrë, duke parandaluar që këto gjymtyrë të shkëputen nga kurthi. Imagjinoni, viheni veten në këtë pikë, t'ju kapë kurthi në mënyrë të tillë që të mos lejohet që gjymtyrët të shkëputen nga kurthi. E kuptoni se çfarë i bën një kafshe kjo? Dhe kush është kafsha këtu, njëherë? Kush është kafsha pastaj? Imagjinoni tani një shpend që e kap në këtë mënyrë. Dhe kush është kafsha? Dhe këtu pastaj ka edhe përgjegjës. I pari është menaxhuesi i zonës së gjuetisë, personi fizik ose juridik, term modern shumë, edhe fizik, edhe juridik, që menaxhon zonën e gjuetisë sipas parashikimeve të dispozitave të këtij ligji. Ministria përgjegjëse për Gjuetinë dhe ministri që drejton Ministrinë përgjegjëse për Gjuetinë. Unë e di për mjedisin, po për gjuetinë tani ministër përgjegjës për gjuetinë? Term i rëndë shumë. Vazhdon, produkte gjuetie. Dëgjojeni pak këtë të produkteve të gjuetisë: objekte gjuetie të përftuara. Jo, do t'i harxhoj 10 minuta. Dakord. Vazhdoni. Se ne jemi nga Korça, kaq egër nuk kemi dëgjuar ndonjëherë. Dakord, pra. Produkte të gjuetisë, objekte gjuetie të përftuara me anë të veprimtarisë së gjuetisë, të kapura gjallë, Vullnet, të therura, të rrjepura, Vullnet, dhe pjesët e tyre, si mish e nënprodukte të tij, përfshirë trofetë e gjuetisë. Vazhdojmë. Sezoni i gjuetisë, trofe të gjuetisë, pjesë të objekteve të gjuetisë së përpunuara, të fituara me anë të gjuetisë, të cilat shfrytëzohen për qëllime shkencore. Qëllime shkencore, Vullnet! Estetike. Po si mund të jetë gjuetia estetike? Mund të ma shpjegosh, Vullnet, gjueti estetike? Ë? Produkte estetike nga gjuetia. Ore një shpend, një shpend i qëlluar, i vrarë në gjak, si mund të jetë estetike, mo? Si mund të jetë estetike? Dhe vazhdon, ka akoma. Kulturore. Po kulturore si mund të jetë? Si mund të jetë kulturore? Edhe studimore në fund fare. Vazhdon zonë gjuetie dhe po shkoj ke nja dy përkufizime që të lënë pa mend. Janë këto: zona të mos përfshijë vendbanime dhe qendra ekonomike, bëhet fjalë për zonën e gjuetisë, dhe qendra ekonomike, tregtare, arsimore, sportive dhe fetare dhe të ndodhet jo më pak se 300 metra larg prej tyre. Po mirë, po të ketë një gjuetar që s'ka nishan, e kuptoni se çfarë bën 300 metra larg nga shkolla, apo jo? Ore, më fal, mor, më fal, 300 metra larg prej tyre, thotë, më. Po prit, mor, prit, po prit, po çifte, mo, çifte, po kur del, po kur del me automatik, si t'ia bëj unë? Po kam parë unë, mor, në Divjakë me automatik në dorë. E, pra, e, e. S'i ka kap njeri, me thënë të drejtën. Zonat e gjuetisë në kufi me zonat e mbrojtura që ndodhen jo më pak se 200 metra larg tyre. Ajo që ju thashë pak më herët. Po mirë, 200 metra. Si? Nuk ka asnjë gjë. Okej, qartë, nuk ka asnjë gjë. Se dua t'ju lexoj edhe një të fundit, që ishte përkufizim shumë shumë interesant. Gjuetar është personi fizik që plotëson kriteret e mëposhtme: të jetë shtetas shqiptar apo shtetas i huaj, në përputhje me parashikimet e shkronjës “d” të nenit 40, të ketë mbushur moshën 25 vjeç. Mirë, 25 vjeç me armë në dorë. 25 vjeç me armë në dorë. Po edhe një herë, më edhe një herë. Ju thashë pak më herët, ju thashë pak më herët që unë e di që kemi trashëguar nga para viteve 90 që gjithë populli duhet të ishte ushtar. Nga kalamaj ju jepnim një pushkë druri dhe pastaj deri ke më të rriturit që i pajisnim me tank. Po problemi është, problemi është që kanë kaluar 35 vjet. Tani këta 25 vjeçarët, biles edhe më edhe më të rinj se sa kaq, i keni nëpër këto poligonet e Tiranës duke bërë qitje e duke u përgatitur për të vrarë atje në rrugë. Për të vrarë në rrugë. Tani nga poligonet po ju japim një çifte në dorë që të stërviten me shi, me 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 shënjestra të gjalla, jo me letra, po me shënjestra të gjalla. Dhe shënjestrat e gjalla çfarë janë? Janë kafshët. Janë kafshët. 25 vjeç. Studimi më i fundit, publikuar në të gjithë median botërore, thoshte që adoleshenti shkon deri në moshën 32 vjeç. Adoleshenti, duke ndarë fazat e jetës përtej viteve, përtej 80 vjeçve. Po adoleshenti shkon deri në 32 vjeç. Tani mendoni një adoleshenti i jepni çifte në dorë që të dali të bëjë gjueti lart e poshtë nëpër Shqipëri. Ky është problem shumë i madh, mendoj unë. Për ta përmbyllur, e para mbi të gjitha argumenti ekonomik edhe një herë tjetër nuk qëndron. Dhe bie sepse unë nuk mendoj që të ardhurat që vijnë nga gjuetia tejkalojnë të ardhurat nga turizmi, veçanërisht turizmi mjedisor. Ai që lidhet me shpendët, që lidhet me kafshët e kështu me radhë. E dyta që është akoma më e rëndësishme, bashkitë mbajini larg nga kjo histori. Nuk mund të merren bashkitë edhe të përcaktojnë zonën, edhe planin e menaxhimit, edhe të bëjnë testimin, edhe të japin licencat, edhe të kontrollojnë. Është konflikt i pastër interesi dhe bashkitë nxirrini jashtë nga kjo histori. E treta që është shumë shumë e rëndësishme, kjo mosha, kjo mosha 25 vjeç nuk nuk vlen më, nuk vlen. Nuk mund të bësh gjuetar një 25 vjeç, një 26 vjeç. Sepse e ke kontingjent krimi nesër e pasnesër atje matanë. Dhe e fundit gjë që kam, ka vetëm një rast. Kur mund të ndodhë, mund të ndodhë gjuetia. Është në nenin 5 pika 3, në të cilin thuhet përjashtimisht gjuetia e individëve të llojeve të ndaluara mund të bëhet vetëm në rastet: a. E shtimit intensiv dhe të pakontrolluar të popullatës së një lloji; e shfaqjes së sëmundjeve infektive zoonotike në llojet e faunës së egër; e gjuetisë për qëllime kërkimore shkencore; e shkaktimit të dëmtimeve të vazhdueshme nga individët e një lloji dhe d. Kur kafsha e egër përbën rrezik të menjëhershëm dhe të paevitueshëm për jetën dhe/ose shëndetin e njerëzve. Për kaq mund të ketë gjueti, por jo për qejf. Po e përsëris edhe një herë, duke lexuar ligjin, është e vështirë të kuptosh se kush është kafsha në këtë rast. Faleminderit!